Michelle Obama festoi ditëlindjen ish-presidenti emocionon me mesazhin për të. Ish-presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama ka bërë një urim për bashkëshorten e tij me rastin e ditëlindjes. Ai ka postuar në Instagram një foto ku shfaqet Michelle dhe ka shoqëruar me disa fjalë shumë emocionuese: "Gëzuar ditëlindjen për dashurinë time, partneren time dhe shoqen më të mirë. Çdo moment me ty është bekim. Të dua." Ka shkruar Obama në 57 vjetorin e saj. Kujtojmë që Michelle ka lobuar gjatë kohës që ishte zonja e parë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sidomos për arsimimin e femrave dhe fjalimet e saj publike janë shumë të ndjekura. Ata janë çifti i parë me ngjyrë që kanë jetuar në shtëpinë e bardhë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për plot 8 vite.